Vlerësim që i bëni fjalimit tim, sepse më mirë shpina se fytyra juaj. Dua të them se jam thellësisht i prekur nga konstatimi i zotit Noka, i cili akuzoi Kryetarin e Kuvendit për besnikëri të tepruar ndaj kryetarit të partisë, ndërkohë që zoti Noka e ka besnikërinë ndaj kryetarit të partisë monopol dhe nuk ka autoritet konkurrence që ia vë në dyshim monopolin, madje unë do ta quaja Besnik Flamur Noka. Kështu që Niko është jashtëzakonisht larg teje, Flamur, as mos e ki merak fare, se ty në historinë e Shqipërisë mund të të afrohet vetëm Shefqet Peçi, ndërkohë që në historinë e botës je rrotë më rrotë me Lei Feng-in. U ngacmova nga. Ky është një opinion që mund ta diskutojmë, mund ta diskutojmë. Ndërkohë u ngacmova edhe nga një deputet tjetër. Dëgjo, duhet të ndani juve, duhet të ndani opinionet nga ofendimet. Tjetër opinioni, tjetër ofendimi. Edhe duhet të ndani opinionet nga akuzat. Tjetër opinion, tjetër akuza. Ndajini këto edhe jeni në rregull me Rregulloren. Ndërkohë që u ngacmova edhe nga deputeti që e falënderoj që po më rri përballë, kjo tregon që ligji nuk e ka afektuar dhe dua t'i them që po, isha në Bruksel edhe Shqipëria hapi të gjithë kapitujt e negociatave dhe meqë më pyete çfarë mendojnë ata për luftën kundër korrupsionit në Shqipëri, po të them që ata mendojnë se si sot korrupsioni nuk është luftuar ndonjëherë në historinë e këtij vendi, sepse po të mos e mendonin, po të mos e mendonin këtë, nuk do t'i hapnin kapitujt e negociatave.